Fabrika Jugohrom në Tetov nuk do të filloj punën derisa të vendosen filtrat për pluhurin, konfirmuan sot kryeministri Zoran Zaev dhe zëvendës kryeministri për çështje ekonomike, Koça Angjushev. Kryeministri Zaev në seancën plenare kushtuar pyetjeve të deputetëve, tha se fabrika do të filloj me punë menjëherë pasi që të vendosen filtrat. Nuk ka dilema sa do të filloj punën fabrika para filtrave, këtë e dinë edhe pronarët edhe të punësuarit. Ndotja është më e madhe për ta sepse jetojnë në këtë rajon, theksoi Zaev. Ai shtoi se puna e Jugohromit është e rëndësishme për ekonominë e Maqedonisë dhe se pjesëmarrja në BPV është 0.7%. Në lidhje me atë se kishte kërcënime dhe shantazhe ndaj shoqërisë Eko Guerilla, kryeministri Zaev me qëndrim se nuk she bazë për diçka të tillë, por nëse ka, i ftoi që rastin ta paraqesin në Ministrinë për Punë të Brendshme.